Përshëndetje, unë jam Anisa Hysi, drejtore burimeve njerëzore në kompaninë e ndërtimit Orion Construction. Njohja ime me Lidën ka nisur që prej vitit 2017 dhe në fakt nuk e prisja që nga një trajnim 3 ditor për rekrutimin atë kohë të krijoheshin ura kaq të forta dhe produktive, afatgjata në kohë dhe funksionin e tyre e kryejnë kohë pas kohë. Ishte një trajnim me shumë pjesëmarrës, tani që mendoj, dhe që në momentet e para vërej vëmendja që Lida i kushtonte personit. Ka qenë një ndër gjërat që mua më ka inspiruar që në fillim në fakt. Pas këtij trajnimi unë i kërkova Lidës për të marrë disa seanca individuale, të cilat ishin modulet kryesore të burimeve njerëzore. Ajo që më ka shërbyer mua që prej fillimit është përshtatja që Lida i bën çdo moduli të burimeve njerëzore dhe jo vetëm në zbatim me tregun e punës. Aktualisht, unë kam prej një viti e gjysëm që marrë trajnimin vetë zhvillues, si pas coaching ekzekutiv, është një trajnim i personalizuar për stafin e lartë të Orionit, dhe që prej fillimit të këti trajnimi, mundësia që Lida ofron për të vënë në kontakt me të gjithë ekspertët e të njëjtës fush, është shumë e çmueshme. Dhe unë personalisht nuk e kisha hasur më përpar. E them me bindje që është një ndër format më të vlefshme, sidomos kur je në fushën e burimeve njerëzore, pasi ka kaq shumë për të shkëmbyer, për të përmirësuar, për të diskutuar me kolegët drejtues të burimeve njerëzore, në të cilët neve na jepet mundësia që të takohemi kohë pas kohë, të zhvillojmë seanca në grup me njëri tjetrin. Pikat në të cilat unë kam përvetësuar nga trajnimi me Lidën kanë qenë gjithë përfshirëse. Ktu mund t'ju përmend njohjen e fuqive të talentit si drejtuese burimeve njerëzore, njohjen e kompetencave gjatë zbatimit në praktik të detyrave si mbas job description të cilit person, përmirësimin e aftësive të leadershipit duke krijuar ura lidhse me drejtuesit e burimeve njerëzore dhe në kompanitë të tjera apo me të gjithë klientelen që Lida ka ndër vite. Çdo 3 mujor, ne krijojmë me Lidën plane zhvilluese me fokus zhvillimin e funksionit të burimeve njerëzore dhe këtu përqendrohem tek pjesa e burimeve njerëzore sepse i prekim të gjitha modulet me radhë dhe i krahasojmë secila me njëra tjetrën. Objektivi kryesor që Lida na drejton gjatë trajnimeve të saj është rritja e vazhdueshme e produktivitetit të kompanisë përmes zhvillimit të stafit që punon direkt për drejtuesin e kompanisë. Ne përdorim format të ndryshme të organizimit të sesioneve tona, por format më kryesore, cilat janë vërtet praktike dhe ngelen në mendjen tonë, janë pyetësorët, sesione stërvitore individuale ose në grup me kolegët, janë seminare të ndryshme, cilat Lida i të jep mundësinë të marrësh pjesë, aktivitete targetuese që në fakt me zori presim, aktivitete në komunitet, dy nga grupet të cilat unë i vlerësoj dhe realisht kam marrë shumë përfitime nga frekuentimi i të dy grupeve, janë Solo Acts dhe I Love HR. Nëse do i referohesha në veçanti programit I Love HR, do i rekomandoja jashtëzakonisht shumë për këto që punon me burime njerëzore ose dhe aspirant për burimet njerëzore. Programi është një shkollë më vete, do ta quaja unë. Nëse do të duhej që të zgjidhnim ndërmjet një master i cili mund të bëj disa nga konceptet e burimeve njerëzore, realisht tek programi I Love HR trajtohen të 12 modulet me kompleksitetet e secilit prej tyre. Pra në një vit mësohet dhe praktikohet rregullisht, duke ndihmuar këdo për të bërë i aftë dhe eficient në punën e përditshme. Unë mund të përmend të gjitha eventet që ne kemi praktikuar me njëra tjetrën, ne kemi nisur që vjet në tetor, kemi që në kruj, dhe kemi ndarë disa nga modulet, ka qenë onboarding, ka qenë rekrutimi, planifikimi strategjike, kemi bërë vjet në shkurt në Tazat, janë disa nga temat që ne mundohemi pas sesioneve online me njëra tjetrën, ti përshtasim, të japim shembuj nga puna jone përditshme, të diskutojmë si mund të përmirësojmë qoftë proceduralisht, qoftë në praktik, dhe kjo e bën realisht shumë produktive ndarjen e ideve dhe përmirësimit me njëra tjetrën. Nëse do vazhdoja të flisja, do zgjatesha shumë, por po e mbyll këtu. Nëse dikush ka pyetje në lidhje me programin dhe eksperiencën time personale të marrë nga MCC, mund të më drejtoheni në rrjetet e mia sociale, Facebook dhe Instagram, më gjeni me Anisa Dule dhe në LinkedIn Anisa Hysi. Faleminderit. Çfarë po mik? Nëse ke arritur deri në fund të videos, kjo do të thotë që ti je një ndjekës i rregullt dhe ke interes në gjërat që ne bëjmë.
Nëse është ky rasti, i lutem më kontaktoni. Ne mund të futemi shumë mirë në një nga programet e mia dhe të marrim të shikojmë çfarë është gjëja që të bën më shumë mirë ty në momentin që ti je në kryqëzimin e karrierës ku ti je, në ecjen që ti ke bërë. Dhe jam e bindur që ti mund të bashkohesh një armate të madhe njerëzish të suksesshëm me të cilët ne punojmë. Prej të cilëve në mënyrë të vazhdueshme secili nga ne mëson, por jo vetëm kaq. Krijojmë një network, krijojmë një rrjetëzim që është i jashtëzakonshëm. Kur kanë të njëjtën ide që ndahet, që është të qenit me mendje të hapur, të qenit i gatshëm të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të qenit vazhdimisht në tregun e punës për të dhënë më të mirën tonë. Nëse është kjo që të ka sjell tek podcasti im, të lutem më shkruaj. Të lutem, është shumë e kollaj të më gjësh, ndofta në Facebook me Lida Motro, ndofta në Instagram që është Emi Coaching and Consulting e gjeni kollaj fare, ose dhe në YouTube. Mundësit e lidhjes janë të jashtëzakonshme. Mundësit nga cilat ju do përfitoni nga kjo lidhje nuk ka të bëjnë me mua, por kanë të bëjnë me gjithë rjetin e njerëzve me cilët unë bashkëpunoj. Uroj t'ju shoh nga brenda programeve të Emi CC. Ju uroj gjithë bekimet e Perëndis. Miqësisht, Elida.